Daloni mendimet komuniste, Spartak Ngjela plas deklaratën e fort, nëse nuk kontrollon dot as Bastet, thyë qafën e ik. Avokati Spartak Ngjela ka folur në lidhje me Bastet ku shpresë nëse shteti nuk arrin dot të kontrolloj atër është koha që kryeministri të largohet. Ngjela tha se të duash ndalosh Bastet është të kesh një ideologji komuniste cila kishte frik nga pushteti i paras. Politika është mobilitet permanent. Kjo ndodh në gjithë botën, lëvizje permanente, mohon se ç'thot dhe ç'mendon se kjo është më mirë. Edhe në këtë skemën që po dëgjoj ka mendime komuniste. Pse nuk pyesim pse nuk e linte komunizmi Bixhozin, nuk e kishte me Bixhozin, por pranonte forcën e madhe të paras. E mbani mend sa forcë ka pasur paraja tek ne. As pak se s'kishe çbleje, Bastet e Bixhozit janë e njëjta gjë. Nëse i referohemi Oxfordit, Bastet janë risk fat e sukses. Kur janë hequr Bastet, nuk janë shprehur në shtyp, por e kuptova që ishte natyre vjetër. Bastin e krijon paraja jo individi, a i do fitimin. Shteti nuk mund të thot që fakti që nuk e kontrolon më, bëj të andaloj. Kur nuk e kontrolon, thyej qafën dhe ik. Duhet të kuptojmë që Bixhozi ka kontroll personel, nuk ka nevojë të kontrollojë shteti. Shteti kontrollon sa më lojtari nga parat që xhirohen në një kazino. Sa e ka raportin fituesi dhe sa shteti apo kazinoja? Këto janë pyetjet që duhen bërë. Nëse e themi prish natyrën e njerëzit, atëherë ndaloni paran. Këta nuk kanë fuqinë e burrit shtet që thot bëm gabim që ndaluam 1 2 3. Këta nuk flasin. Dëgjuat cili ishte shkaku përse e pushuan drejtorin e policisë, kryeministri nuk dha shkak, si mund të shkarkosh një njeri me atë post pa shkak. Nesër, do të thonë e hoqëm se ishte kundër Bixhozit. Kriticizmi që i është bërë Basteve janë të gabuara. Shteti humte 28 milion dolar në vit, ndaj e ka kritikuar që atër. Lëreni moralin komunist dhe njeri uneri. Ato nuk kontrollohen nga shteti, por sistemi gjyqësor. Ka vjedhje apo spekulim? Kemi një ligj për Bastet dhe Bixhozin, duhet jetë i kontrolluar nga i gjithësyri shtetit, nuk mbyllen kazinot, se nuk i kontrollon dot kryeministri, në këtë rast ikën kryeministri, ka thënë ai.